Dhe duke futur në ekuacion pas taj, edhe faktin që nuk është vetëm kësti shtëpis, a e që është rritur, por një para prakisht e rritur dhe qëmjet e ushimeve, transportit dhe produkteve të tjera, atëre, kolapsimi këtyre kredi është edhe më i mundë duke përbërë një rezike më nëndë për gjithë sistemi. Sot që flasim, shumë a e kredive të ekspozuara nga rritja normës interesit, është dikut e kredë 2.4 miliard e euro. Dhe këto janë kryesisht kredia e fatgjate, pasi ato janë kredi që bazojnë në normat të ndryshueshme interesi. Sot vetëm për shkak të rritjes së normës interesit për kredit, për kredi në lek po flasim, do të ketë një kost të shtesë në xhepat e atyre që kanë marrë kredi në nivelin e 100 milionë eurove. Do të duhet të paguajnë më tepër si interesa. E njëta gjë ndodhet edhe me kredit në euro. Në këtë rast për shkak të rritjes së Euriborit, dhe atyrit rritja e normës interesit të euros ka shtretuar shumë kësat mujore që paguajnë nga kredimarësit. Pra, për kredit në euro, rritja e kësë ka varuar diku të 30%. Që Do me thënë, nëse kosti kredis para rritjes së normat intetësit ishte 400 euro, pas rritjes është shkon diku të gretë 530 euro. Pra rritja është këtë qaj kënësishme. Nga rritja interesave, për kredit në euro, shqiptarët pashikojt të paguajnë rrët 60 milion më shumë nga qëpar paguen një vit më pari. Në total, kosto e interesave të rritur do tjetë diku të gretë 160 milion në euro në vitë që do të dalin nga gjepat e atyre që kanë marë kredi, duke shtrejntuar tashme një jetë që edhe pa këtë ishte për shumë e shtrejnë. Nisëm nga sa mësi për më ngrinë dy pyetje. A është rritja e normës interesit përgjigja e duhur që sistemi duhet të ndërmerte për të përgjigjur krizës e inflacionin dhe përgjisi dhe shmime të rriturave të apartamenteve në veçanti? Në faktë, unë duhet të anisë nga kjo e dyta. Në Në një ekonomi normale, rritja e normave të interesit ka efekt të drejt për drejt në tregun e pasurive të paluajqme. Duke qënë se kredit bëhen më pak të shtrenda dhe më pak të përbaluashme, kërkesa për prona ullet dhe natyrysh dhe qmime dhe tyre ullen gjithashtu. Dhe kur s'ka kërkes, do të rështë qmimin. Por në Shqipëri, shpesh, tendesat e tregut të pronave nuk janë të lehta për të shpjeguar me faktorët të melore ekonomikë. Një nga arsyet kryesore është roli i lartë që kanë të ardhur nga burime informale dhe kriminale, të cilat kanalizojnë në tregun e pasurive të paluajshme. është paraja e pistë e cila e kanë bushur tregun e imobiliare me kapital likuid. Kjese si, e gjitha të, rritja normave të interesit vështi se do të kaloj pa pasoja dhe në tregun e pasurive të paluajshme në Shqipëri. Në vitet e fundit, kredia për blerën e pasurive të paluajshme është rritur me ritme të shpejta dhe ka qenë një nga shtyllat kryesore të mbështetjes për tregun e pasurive të paluajshme. Vitin e kaluar, kredia e re për blenë e pasurive të paluajshme nga individet, arriti i blenë 39.8 miliard legve, ose rreth 330 milion e orove, nivelli me lartë i registruan në një. Kërë e korë duke se do të tyhet së si vjetë. Dhej në fund të në mujorë, pra dhej në shtator, kredia e re për shpi arriti në 305 milion euro, me rritje 23% krasuar me të indën periut të një vitim më parë. Vlera totale e portofolit në fund të muaj shtatur arriti në 163 miliard lek, ose e re, afërsisht dikuta e 1.4 miliard euro, me rriti e 16%. Të të kuptuar, pra kjo është vlera totale e kredive që janë marë për shpi,